Ndërsa, pra Elvisën kam thënë gjithmonë që është djallë. E kam thënë që në fillim madje dhe më shkërkuar pse, por... Pse? Po do ta them unë pse? Po, ta... Direkt, pse? Pse është djallë? Ashtu e kam menduar dhe do shihni edhe puntata, dhe më thënë që kanë dalur në përputhen, që është dhënë sot, do jepet në prime të gjitha. Si, të duket shumë e kalkuluar, dhe më thënë me logari? Po, me logari, shumë e logari, jetë në shumë e logari. Që është Elvisa? Nuk e di fare, nuk merë me shenjat fare, të drejtën.